parket, kum qënë, po lojmë të në nërë. Po më qop lek, rap, qop bak, qop lok, qop hën, dakor, qop kën. Kun. Kun. Okay. Po më qop lek, rap, qop bak, qop lok, qop hën, dakor, qop kun. What does that mean? It's like... It's terrible! No! Hey, I like maths, minus and divide, but I also like you. Tiban-dur-mi-kau-ki-bay Rau-chad-bay-te-jay-hay-mod-lo-y Shakabu! Tini ti now look up chai tirak rupao.